Shfrytëzoj rastin që sfarit të përshëndes sekretarin e Demokracisë së Zotit Imar Sëmani. Sërish zënën Gjymë Sere Kasapin. Përnuarën e Aishë dhe gjithë pak marrë një knasi e veçantë nga fjalimi i kretarit të drejtë Zotit Feriz Delishi, në dallim nga fjalimi i një javë më pashëm apo disa ditë më pashëm, i cili fjalim dallonte nga kretari jonë, nga ajo se ata thoshin se ne duhet ta bëjmë, në vazhdimsi çdo bisedë, çdo projekt ne duhet ta bëjmë. Kur sekretari jonë gjatë gjithë kësaj bisede tha këtë e bëm, këtë e bëm, këtë e bëm. Ky është misioni i Demokracisë së Re, që gjithmonë para popullatës dhe të jetë raport për punën, ose për cilën ju neve në kemi votuar si deputet, ose këshilltar për cilët i kemi votuar në Këshillin e Komanovës, ose edhe në të ardhmen për gjithë kanë që do ta votoni, gjithmonë jemi të gatshëm të japim llogari para jush. Të japim llogari me punë të kryera dhe jo nga ato punë të cilat në vazhdimsi gënjehet se do ta bëjmë këtë, do ta bëjmë këtë dhe kaluan 10 vite, sot e kësaj vite do të nuk ka kur gjë të bëmë nga ajo e cila premtohet. Fatkeqësia më e madhe është, po filloj këtë bisedë nga ajo që më prek sot më së shumti, që dhe ju si qytetar dhe që i kemi bashkë qytetar tonë në rastin e Sopotit, ku sot ishin paragjyqjet gjithë sopotasit, e cila procedurë gjithësore o deshke të përfundon shumë më herët, fatkeqësisht ata të cilët shkunë në para sopotasit dullin atje dhe i gënjën tanë kohën se janë ne bëmë qmos për juve, me këtë e dëshmonë se ata asgjë s'kanë bënë, por përkundrazi sot burgosen edhe një djallin e Sulemanit. Fatkeqësia më e madhe është kjo e kësaj qeverisë, sepse në vazhdimsi që nga mbarimi i luftës edhe pse nuk është dash asnjëherë të thirrën në krahun e luftës, sepse nuk i përngjan as pak këtij subjekti politik që thirrët si UÇK, fatkeqësisht mori atë emër të cilin e degradoi me vite të tëra, e humbi gjithat moral, gjithat vullnet që kryun këti popull, sidomos i kësaj ane me luftën që zhvilloj, dhe mas 10 viteve realisht na gjunjsoi me këtë politikë anti-shqiptare që e bëri në vazhdimsi dhe që na solli sot që në komando pas shumë viteve në vend që të ngritet numri të konsumeve, ose nëse s'kan mund të bëjnë konsume s'pakon ndihmave sociale përkundrazi tash të viteve është aktuale ku 1200 persona në komunën e Kumanovës së Nikos janë larguar nga ndihmat sociale. Çka do thotë e gjithë lufta e kësaj qeverie është shumë në shumë fronte, si në aspektin social, si në aspektin që prej luftës e kanë filluar me montime bashkë gjatë qeverisë së BE-së në pushtet, pat rasti i Sopotit 2003, ku burgosën 11 persona, pat rasti i montimit të bombës ku po ashtu u burgosën 9 persona kryen me Agim Belulin, i cili sot e kësaj vite e vujnë burgun pa kur i shafajt, ndodhen shumë burgosje tjera, si që është Rëgjërivi i Opajës, ku bashkë me disa shok tjerë, për asnjë faj e burgosën në burgje të përjetshme, fatkeqësisht ndodhen vrasje nga ana maqedone që i vrasin shqiptar dhe asnjëherë nuk bujnë burgje, dhe gjatë gjithë këtyre situatave do thotë BE-ja është si msheli. Pastaj ndodhen shumë vrasje të ish komandantëve të ushtrisë shkrimtare kombëtare, të cilët ishin në vallë të ushtarëve që i dulën në vallë ndihmë kësaj popullate. Prej vitit 2001 e këndej e këtë dini vetë se sa pjesëtar ose udhëheqës të luftës janë vrarë. Nga kush? Gjithë këto mund të jenë vrarë nga vetë shqiptarë. Nga vetë ky subjekt i cili sot të kësaj dite piskat duke thirrë në ushtrinë shkrimtare kombëtare. Vazhdimisht dalin para kubimeve në kësaj edhe thirrën përshëndetjen e parë e bën në emër të dëshmorëve dhe invalidëve të luftës. Fatkeqësisht vitin e kaluar na kishin një propozim ligj për rregullimin e statusit të shtestarëve të UÇK-s ishin kundër. Që sa vite bashkëministri i kësaj ane gënjen këtë popullat se do ta zgjidhë statusin e shtestarëve të UÇK-s duke thënë se ja jemi duke punuar me grupet e punës, jo kemi marrëveshje politike dhe pas 10 viteve tash do të jetë ky vit jubilar
i mbarimit të luftës, as status të ushtrisë shkrimtare kombëtare, as zgjidhjen e invalidëve, problemet e invalidëve të luftës, të cilët vazhdimisht sot e kësaj dite kanë probleme për një ekzistencë, për kafshat duke. E dini edhe rastin e Fazlijës e Laimit, të cilët janë sot në shtrat. Rasti i Fazlijës është shumë i rrëndshëm, ku sot e kësaj dite, mas 10 viteve luftë ka kom, ai as në shtetësi nuk janë gjendje me sigurisht në shtetësi. Pa pas në shtetësi i shkretit, nuk ka mundësi as mjekohet, as shkon dikon për mjekim jashtë, as për punisht. Kjo është ajo e BDI-s. Ki popull mas mbarimit të luftës doli ferë. Realisht tonë, edhe se unë s'kam qenë nga kur në këtë drejtim për ta votu BDI, por popullata si popullat si kanë ditë, do punë që e kanë ditë do shtone, e kanë shli dorë një adhan votën. Një adhan e nderun u qëkan jo Ali Ahmetin, fatkeqësisht ata u deshtën për 4 vite deri në 2004 marrëveshjen e Ohrit ta përfundojnë. Sot e kësaj dite, 10 vjet pas mbarimit të luftës, përpos që është degradu totalisht marrëveshja e Ohrit, as pak bile për sa afërmi kjo popullat nuk kanë di ndonjë ndryshim në krahasim me vitin para 2001. Besoni, vetë jeni dëshmitar se e kemi sot shumë më vështirë se para 2001. Para 2001 s'paku bujqësia funksionante, çdo gjë u prodhoke, firma shqiptare, dyqane, gjithçka funksionante sot janë mbyll, edhe ato firma të mëdha që janë të tentu tash, ato firma që s'janë BDI, tentojnë përmes bandave kriminele ti reketojnë, ti dënojnë me dënime të atashme, vetëm për t'i gjunjëzuar shqiptarë. Asnjëherë nuk do të lejojnë që ata që ne gjunjëzojnë para të kriminele. E dini vetë se çka ndodhi vitin e kaluar me popullatën e kësaj jone. Duke tentuar ta varfrojnë skashmërisht, i detyruan që mbi 5.000 banor të kësaj jone të marrin në rrugën e Gurbetit, të shkojnë azil ka mos na përbot, edhe pse gënjen se janë kthi, vetë dini se kërkush nuk ka shtypur kumën të vogël. Përkundrazi, edhe komandues përkundrazi çdo ditë e më tepër po largohen njerëz. Po largohen se më nuk kanë kaçambaj. Është vështirë se kanë problem njerëzit me kafshat buke, a kurse dikush tenton të mbështet programin e qeverisë 100 hapa, të cilët 100 hapa për vomoron janë të para, por për shqiptarët janë 100 hapa të mëdha. Kjo është fatkeqësia më e madhe që vjen edhe sot kësaj dite t'i japin votë dhe ai na lufton, do të thotë atë votë me kthen me punë këshia. Besoj që ka fundi kësaj politike anti-shqiptare të BDI-s. Besoj se njerëzit janë mush deri në fytyrë me këtë politikë dhe nuk do të lejohen që në vazhdimsi politika e Gruevskit na shkel neve, por demokracia e ka program, ka oferta, nuk asnjëherë nuk kemi dalë në vërejtjet tona vetëm të kundërshtojmë diçka, por gjatë gjitha kritikave që kemi dhënë, gjithmonë kemi dhënë edhe ofertën tonë. Kur kemi ofertë tonë, kemi zgjidhje për çdo çështje që kanë problem shqiptarët me punim, dhe besoj se nëse një herë në një për të rastit që të heqim me këtë shtet, besoni se gjithë funksionarët e demokracisë së re do të japin si raporte sikur sot si dha kryetari i BE-s Osmanović. Jemi të gatshëm të ballafaqohemi me deputetët e BDI-s 18 me 2-3-4 sa jemi ne, jemi të gatshëm gjithmonë, ne kemi shka të raportojnë para ju se shka kemi bërë gjatë këtij mandatit të deputetëve në krahasim me ata që janë në pushtet, sot e kësaj dite nuk janë gjendje të raportojnë apo të japin llogari këtij populli për votën që e kanë marrë. As pak nuk janë të vetëdijshëm se vota e shqiptarit është amanet. Vota e popullatës është amanet. Dhe atë amanet nëse ka nevojë në parlament edhe të vdiset, ama të mirë të hisat që e kërkon kjo popullat. Dhe njerë të këtë përë. Andoj, e një që të gjithë,